Presidente Lulaza nga Ora News. Duke referuar tubimit të 2 marsit, dje ambasada amerikane ka shpërndar një njoftim në rrjetet sociale për një alert për shtetasit e saj. Ndërkohë, zëdhënësi juaj, Zoti Blushi, ka konfirmuar që ju keni patur një takim me drejtuesit e policisë. Mund kemi detaje, ka frikë, vend për panik, për alert, për shqiptar apo amerikan? Zero shqetësim, zero frikë për manifestimin më paqësor, më demokratik, më gjithëpërfshirës dhe vetëm kuqezi në 2 mars. Për të gjithë qytetarët e Shqipërisë që kanë dëshirë dhe që e ndiejnë se zëri tyre duhet të dëgjohet, pasi kushtetuta është dokumenti themeltar i këtij shteti dhe vetëm mbrojtja e saj përmes mbrojtjes së integritetit të gjykatës kushtetuese e garanton unitetin ton kombëtar, shtetin e së drejtës dhe të ardhmen europiane të këtij vendi. Njëkohësisht mund t'ju informoj se me kërkesën time, siç me shumë të drejtë ju ka informuar edhe zëdhënësi i presidencës, zoti Blushi, dhe jam takuar me drejtuesit më të lartë të policisë së shtetit, ndërkohë që kemi komunikuar edhe më parë me shkresa zyrtare dhe komunikime të tjera me personat përgjegjës në këtë institucion për të realizuar një manifestim sa më të mrekullueshëm dhe mundësisht që të jetë manifestimi me sa më pak policë që angazhohen në mbrojtje të institucioneve, pasi ekipi ynë po bashkëpunon shkëlqyeshëm, siç është bërë publik edhe në adresat e reja që janë hapur, me qindra e me mijëra vullnetarë të cilët dëshirojnë të shërbejnë për të dhënë kontribut të çmuar për të sjellë në Shqipëri një traditë tërësisht të re atë të festës së demokracisë, të triumfit të lirisë mbi tiraninë dhe frikën që ajo kërkon të instalojë përfundimisht në këtë vend. Kështu që nuk do të ishte një sekret i madh, po të them se kemi problem të madh, pasi pjesëmarrja e qytetarëve tuaj që jetojnë në Shqipëri, që janë rezident evropian, amerikan, edhe nga vende të tjera, do të jetë e lartë. Shumë prej tyre më kanë konfirmuar mua pjesëmarrjen e tyre, po kështu shumë të tjerë kanë konfirmuar ekipit edhe stafit tim. Kemi problem se shumë prej tyre duan që edhe zëri i tyre të dëgjohet në këtë manifestim, sepse duke jetuar në Shqipëri me popullin shqiptar, ata dëgjojnë shqetësime të ndryshme, apo duke zhvilluar aktivitetet si përmarje në Shqipëri, ata janë mjaft të shokuar nga niveli i sundimit të ligjit dhe nga mbretërimi i korrupsionit për fat të keqë në vendin ton. Ne do të bëjmë çdo gjë që zëri i tyre të dëgjohet, kështu që asnjë lloj shqetësimi. Përkundrazi, të gjithë janë të mirëpritur të ndjekin udhëzimet që ne japim e do të japim her pas here në adresat që kemi bërë publike dhe do të ketë novitete të vazhdueshme. Ndërkohë nuk është tashmë ndonjë sekret që me 10 shqiptar amerikan kanë mbritur. Edhe disa qindra do të jenë deri të hënën në drek për të marrë pjesë në këtë manifestim të jashtëzakonshëm, ashtu sikurse mjaft shqiptar nga Mbretëria e Bashkuar, nga Kanadaja, edhe nga vende të tjera kanë ardhur dhe janë duke ardhur me shtyrë dhe shumë personalitete të spikatura për të gjithë opinionin publik, të cilët kanë dëshirë të japin edhe mesazhin e tyre, jo vetëm për të gjithë shqiptarët tu, por edhe për të gjithë shqiptarët që jetojnë jashtë, për të mbrojtur kushtetutën dhe të ardhmen e vendit tonë. Alert, alert ka vetëm për grupin puçist. Alert. Nuk ka alert pas kënd tjetër. Kush e ndjen vetëm puçist është i alertuar. Pse është i alertuar? Sepse është thirrur populli.